لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. E falendrojmë Allahun fuqiplot, i dërgojmë salavat dhe selam me të dashurit ton Muhammedit a.s. Të ndëruar vëzër, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Fillimisht më lejoni që të shprehi falendrimin dhe mirënjohjen time ndaj juve dhe në veçanti ndaj imamit juaj kamber efendiut, pastaj këshillit organizativ që na kanë bo ftesë dhe janë bo sebeb që dhe ne me qenë pjesë e këti aktiviteti dhe këti seminari, inshallah të bëkuar gjatë këtyre ditëve këtu në shtetin e Gjermanisë në Ulm me gjematin e juaj. Dhe sigurisht këtu janë prezent edhe vëllezër jo vetëm prej Ulmit dhe rrethit Ulmit, po edhe prej vendeve tjera. Fillimisht dëshiroj ta përshëndetje dhe hoxhën tonë të nderuar Mulla Jakup efendiun prej Minhenit. E lutim Allahun Dhul Xhelal që t'i dhuroj shëndet aq sa ka jetë dhe ta shpërblej për kontributin e tij. Unë shfrytëzova rastin se hoxhën e njohim prej ditëve kur kemi qenë në studimin në Medinën e pejgamberit, pothuajse çdo vit kemi takuar me të në kohën e haxhit. Dhe para namazit shfrytëzova rastin dhe ja bëra disa pyetje hoxhës të nderuar, i cili më shumë se para 30 viteve ka ardhur prej vendeve tona, ka ardhur në këtë vend për me përhap fjalën e Allahut. Dhe un personalisht në atë botë i kam pas vetëm 4 vite dhe me të vërtet duhet t'ja kemi lakmi. Edhe një herë elusim Allahun Dhul Xhelal që t'ja shpërblej krejt mundin e tij për kontributin që ka japë për dinin islam, kë dhe shokët e ti dhe hoxhallarët e tjerë. Dhe lutja jonë është që Allah t'i japë shëndet aqë sa ka jetë. Pastaj shfrytëzoj rastin edhe për shëndes hoxhën tim edhe hoxhën tuaj Sheikh Bekir efendiun, i cili është prezent këtu, dhe gjithë juve. Është një hoxhë shumë i madhë që besoj që gjithë keni pas rastin me dëgju spaku një herë, Sheikh Muhammed Hussein Jakub, një hoxh i njohur i cili jeton dhe vepron në Egjipt. Ai e ka zakon pothuajse në çdo ligjërat të tij e praktikon një sunet prej suneteve të pejgamberit dhe un tani po du edhe un ta imitoj hoxhën e nderuar. Ai gjithmonë u shpreh dashurinë për hir të Allahut, vëllezërve dhe xhamatlive. Andaj edhe pse me pjesën më të madhe të juve nuk kemi pas rastin të takohemi drejt për drejt, Kjo është hera jame e parë që unë vinë këtë mes, të gjithëve ju dojmë për hirë të Allahut. Inshallah Allahu Dhul Xhelal, kështu si kur jemi të tubuar në këtë shtëpi prej shtëpive të Allahut, na mundson që t'jemi të tubuar në gjennetet e firdausit, inshallah o ta'ala. Allahu të ndëroft. Unë tema e parë që është kërkum prej meje të ligjerojmë sonte, ka të bëjmë me shokët e pejgamberit a.s. Edhe pse kanë qenë të përgëzuar me gjennet, ata gjithë një kanë jetu me ankthin dhe frigen prej gjehnemit, nga friga e cila ka qenë engulitur thell dhe bindje e tyre në Allahun të baraka wa ta'ala. Të ndruar lëzër, ne edhim prej mësimeve të shkollës ton ehlusunetit, ehlusunneti wal gjema'a, prej atyre mësimeve elementare që kanë të bëjnë me imanin, dhe ju të gjithë dini se imanit tek ehlusuneti nënkupton deklarimin me gjuhë,
bingjen me zemër dhe praktikimin me gjymtyr, me vepra, si dhe imani shtohet edhe rritet me pun të mira, dobësohet dhe paksohet me pun të liga. Një element shumë i rëndësishëm që ka të bëjë me imanin, si rezultat i këti kuptimit të drejt të imanit, është se muslimani dhe mu'mini i vërtet jeton mes frigës dhe shpresës. Muslimani dhe besimtari i mirëfillt jeton mes frigës dhe shpresës. Sikur plot ulema kanë thonë, el khaufu war raja, friga dhe shpresa janë ata dy krahët të cilët i mundsojnë një zogu apo një shpendi të fluturon, nga se ajo i mundson baraspeshën. E një të ndodhë edhe me imanin e mu'minit, besimtarit. Besimtari jeton mes frigës dhe shpresës. Frigës për hidhrimit Allahut. Frigës se mos ai do të jetë i dënuar në zjarrin e xhenemit. Dhe në vazhdimsi atë e përcjell edhe shpresa në rahmetin e Allahut, i cili është shumë i madh, në faljen e Allahut. Do të thotë muslimani dhe besimtari i vërtet jeton mes frigës dhe shpresës, duke mos i hin hak asnjënës, duke mos i jep të drejtë asnjënës në favor të tjetrës. Kjo është kuptimi i drejt i ehlus sunetit. Në momentin kur ndonjona i hin hak tjetrës, atëherë ne devijohemi, lajthitemi dhe largohemi prej rrugës të ehlus sunetit, që njëherit është edhe rruga e mesit, ku Allahu xhalla uala e legjitimoi si rruga e mesit, ku në Kur'an thot wa ja'alna ja'alnakum ummatan wasata, dhe ne kështu juve u bëm ummet të mesit. Dhe në thot momentin kur dikush dëshiron të anëj nga friga, atëherë ai ka me elon anësh shpresën, me shpresën kuptojmë rahmetin e Allah, falin e ti, dhe atëherë ai i përngjan khavarijve waliadhu billah. Dhe në momentin kur dikush anon ka shpresa, mbështetet vetëm në mëshirën dhe falin e Allahut dhe e haron dënimin e Allahut, atëra ai ka më i përngjo murgjieve, të cilët nuk i kushtojnë ndonjë rëndësi të madhe veprave dhe konfirmimit të imanit nëpërmjet jetësimit të veprave. Mesi është me jetu mes frigës dhe shpresës. Këtë më së miri e kanë kuptu shokët e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe kanë arrit me praktiku në jetën e tyre të përditshme. Dëshiroj vetëm të përmend disa për ilustrim argument që muslimani dhe besimtari mirëfillt duhet të jetojë jetën mes frikës dhe shpresës. Në mesin e argumenteve fjala vjen është ajeti 57 nga surja Isra, ku Allahu Teala thot: "Ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu وَيَخَافُونَ عَذَابَهُ إِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ كَانَ مَحْظُورًا". Dhe Allahu të barëk wa ta'ala në ajetin 57 në Isra i përshkruan besimtarët dhe muslimanët e mirëfillt, ku thot: të tillët janë ata të cilët në vazhdimsi elusin Allahun të barëk wa ta'ala duke bë përpjekje stoike që t'i afrohen Allahu xhallahu ala, yarjuna rahmatahu, në vazhdimsi e shpresojnë rahmetin Allahut. Wa yakhafuna 'adhabahu, dhe njëkohësisht i frikohen dënimit të tij. Inna 'adhaba rabbika, me të vërtet dënimi i Zotit tënd është i dhimbshëm. Do të thotë, kështu e kanë kuptuar Kur'anin shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Unë dëshiroj të përmendi disa shembuj prej sahabeve se si ata, edhe pse kanë qenë të përgëzuar një pjesë goxha e mirë e tyre me xhennet, ata prap kanë pas frigën prej Allahu të baraka wa ta'ala, frigën prej hidrimit të Allahu gjellëvala dhe frigën prej gjehnemit. Mirë po, sigurisht se kisha me prish rënditjen, po të filloja me sahabët e mos të ndalemi me hoxhën e sahabëve, me mësusin e sahabëve, i cili është Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam. Sahabët të të ndruar vëzër e kanë pas yrnek edhe shëmbëltyr Muhammedin aleyhi sallam. Zotin, kjo kërkohet edhe prej neve. Edhe prej neve kërkohet që ta kemi shëmbulltyr, yrnek, shembull Muhammedin alayhis salam. Laqad kana
lekum fi rasulillahi uswatun hasana. Me vërtet në të dërguarin e Allahut Muhammedin alayhisalam keni shembullin më të mirë. Allahu dhul jalal në surën Ahzab kërkon për neve që ne ta kemi Muhammedin alayhisalam shembulltyr. Sahabët e kanë pas këtë fat, nga se kanë qenë më të mirët. Edhe kanë jetu afër me pejgamberin alayhisalam. Edhe njëherë po duam të përsërit. Sahabët e kanë pas këtë fat nga se kanë qenë më të mirët. Jo rastisht Allahu i ka zgjedhë ata me qenë shoqërusit e pejgamberit. Ata kanë qenë meritor. Nga se, thot Ibn al-Qayyim rahimahullah, në librin e tij Zadul Ma'ad, kur e komenton ajetin e surës Qasas, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Zoti yt është ai i cili krijon çfarë ai të don dhe zgjedh, thot Allahu jalla wa ala i ka shiqu zemrat e gjithë njerëzve. Dhe i ka pa Allahu dhul jalal me dijen e tij, ka pa se njerëzit më të denjë, njerëzit më meritor që kanë meritu me qenë shoqërusit e pejgamberit, kanë qenë sahabët. Jo pëse Allahu ma ka hinë hak neve, se Allahu i ka shequr kur kemi qenë në ezel, edhe zemrat tona, a thu valë ne kishim meritu me qenë shoqërusit e pejgamberit, po ne nuk e kemi meritu, ne nuk e kemi meritu këtë privilegj, këtë nimet e kanë meritu vetëm sahabët e ti radiallahu anhum. Për ato sahabët, duke e pa se pejgamberi alayhisalam ka qenë shembulli më i mirë në këtë rafsh, ne edhim Allahu Jalla wa Ala ja ka falë të gjitha gjunat pejgamberit alayhisalam. Mirë, po në anën tjetër, qëfar përkushtimi, qëfar ibadeti, cila ka qenë friga pejgamberit alayhisalam prej Allahu të baraka wa ta'ala. Mjafton me i përmend dy apo tri shembuj sa për ilustrim. Thot pejgamberi alayhisalam hadith sahih, shayyabatni hudun wa akhawatuha. Pejgamberi alayhisalam në një rast thot, sureja Hud dhe motrat e saj më kanë zbardh, i kanë dal thinjat pejgamberit alayhisalam. Binem ka një transmetim tjetër, thot në mesin e ajeteve që më shumë ti më ka zbardh, pejgamberi e ka kuptuar si presion, ajeti festëqim kama umirte. Vazhdo me mbet i përqendruar në rrugën e drejt, si kur Allahu të ka urdhru. Kjo e ka zbardh pejgamberin alayhisalam. La ilaha illallah vëllazër. Ku jemi ne? Ku jemi ne për këti detyrimi, për këti obligimi? Ajo konë Muhammedur Rasulullah, Allahu ja ka falë të gjitha gabimet e ti, dhe me gjitha të aj ka pas këtë përkushtim. Sur Jahud e ka zbardh. E dini, kur shumë herë pejgamberi alayhisalam një pjesë të madhe të natës e ka kalun namaz, si e dini se namazi natës për pejgamberin ka qenë obligim, ju kanë ajë kont qatë shumë kanë dajtë në kom, dhe një natë i ka thonë Aisha radiallahu anha, ja Rasulallah, a nuk ti ka thonë Allah ty gjinat e mahershme dhe të mavanshme, pse krejt këtë mundim që përja bon vetës? A thala akunu abden shakura? Pejgamberi tha, oj Aisha, a nuk do të jemi në rob falendërus ndaj Allahu xhalla wala? Një mëngjes para se marr koha namazit sabahut, Bilali i shku dhe i kish trokit derën e pejgamberit për me përgatit për namazin e sabahit. Kur hin e shes se mjekra pejgamberit alayhisalam i shbo qull prej lëtve, edhe vendi ku kish bo sejde ish i lakt prej lëtve të pejgamberit. Dhe kur e pa Bilali radiallahu anhu në këtë gjendje pejgamberin a.s. tha, ja Rasul Allah, qka është me ty? Tha, vallahi ja Bilal, mbram me ka ardhë Gjibrili dhe mi ka sjell dy ajete, ajeti 189 190 nga surja Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ardhi wa ikhtilafil lejli wan nahari deri në fund. Thot, mjerë kuku për atë njeri i cili i dëgjon këto ajete dhe nuk ndalët të meditoj dhe të analizoj këto ajete. Tërë natën i ka përsërit pejgamberi alayhisalam këto dy ajete. Sallallahu alaihi wasallam. Ku jemi ne? Për ato shokët e pejgamberit alayhisalam e kanë pas irnek Muhammedin alayhisalam dhe kanë dalë gjenerat e veçant. Akademia Mustafa alayhisalam
e kanë nxjerr këtë gjenerat sahabeve që nuk përsëriten asnjëherë. Ebu Bekri radiallahu anhu, është e njohur fjala e tij, thot: "Ah, çfarë dëshire të madhe kisha me pas me qenë flet." Do më thonë një fletë një peme. Se fleta kur bjen pe i peme, kelbet, apo qelbet, si thuni, kelbet. Thot e të mos, e mjerë për mu që jam insan, ko me dal me jep hisab, edhe logari Allahot dhul gjelal, Ebu Bekri radiallahu anhu. Që pejgamberi alejhiselam ka thonë, krejt ummeti Muhammedit me dal një anë, imoni Ebu Bekrit e mun imonin e gjithë tjerëve. Radiallahu anhu. Thot kisha me qenë, një flet peme që kelbëm e nuk i dalë Allahut të barëku wa ta'ala. Subhanallah. Edhe pse ka qenë i përgëzuar me gjennet, kush ka qenë si Ebu Bekri? E dini, askush. Omeri ka provu një ko me bogara me ta. Po një dit publikisht e ka qudorën dhe ka thonë, s'muj më shtimo me ty. E dini atë rastin, mas namazit sabajt, kër e kam falë namazin e sabajt, pejgamberi ka pyt, kush prej juve sot është zju i agjerum. Ebu Bekri ka dole për ngrit dorën, jo me mburje, jo me azgëllëk, po me modesti. Tha kush prej juve, tha sot e ka vizitu një të smut, para namazit sa bajt. Tha une, tha kush prej juve ka përcil një gjenaze. Une, tha kush prej juve ka jap sadak. Une, u që Omeri tha, dej sot ju mështy me ty, kom bo gara, smuj mo sot, ma ke kalu mo kry. Ebu Bekri i veçant, radi Allahu anhu. Po ashtu, edhe Omeri radiallahu anhu nuk ka qenë largë prej ti. Dhe kush është Omeri radiallahu anhu, i cili janë të njohur rastet e ti? Ka shku një ditë të Hudhejfeja radiallahu anhu, Hudhejfa ibnul Jeman. Hudhejfa ibnul Jeman do ta siguroj një pytje për ju, nga se kështu e kemi programin. Hudhejfja ka qenë një prej shokëve të pejgamberit alejhiselam që ka pas një veçori. As njëri prej tjerëve se ka pas këtë veçori. Pejgamberi e ka aqik e ka pas, veçantë. Ja ka tërgu pejgamberi alejhiselam emrat e munafikave. Dhe kur ka dëgju Omeri radiallahu anhu, se kjo është emini, besniki pejgamberit alejhiselam, i ka shku dhe i ka thonë, "En shaduke billah, pash Allahu në madhë." A mos ma ka përmend Allahu, mos ma ka përmend pejgamberi emnin mund mesin e munafikave. A ti nuk i ka interesu kush o munafik. Se tek ne, për fat keq, ndo një problem. Nesët, kjo nuk vlen për ju, po flas për zemonin ton. Neve ma shumë na kish interesu kush o pej munafikave. Se sa vetja. Me i dit kush jën tjertë. Omeri nuk e ka pas këtë gajle, kush jën tjertë. Omeri tha, mos jën veç une, pash Allahun, për tjertë se kom gajle. Mu po më intereson vetja. Kështu du të me qenë besimtari. Do të e ka ditë se pejgamberi e ka përgëzu me gjennet. Omeri radiallahu është njëri për atune dhejtve të përgëzuar me gjennet, po është tutë sa që ma vonë, kur ka dekë dikush për muslimanve, Omeri, kur nuk e ka pa, aty në gjenaze Hudhejfen, se ka falë asaj gjenazen. Se ka thonë, mos nështë a kjo munafik. Ku e ka pasë se Hudhejfja po vjenë dhe po e falë gjenazen, edhe aje ka falë gjenazen. Sigurisht kjo konë veprim, edhe i qëtihat mendimi lirë i Omerit, se tash nuk bëm kështu dikush prej neve me vepru. Se dikush tash mundet këto me marë shemullë, kështu na nuk bëjmë me vepru. Kjo ka qenë qëndrim i veçant i Omerit, radiallahu anhum. Sigurisht se, ka dhe shumë raste tjera që të regojnë frigën e madhët Omerit radiallahu anhu, që ka pas prej Allahu Gjellewala prej frigës në i gjehnemit. E dini o vlazen, që në momentin kure kanë zjedhë dhe kanë bo khalifet pari në muslimanve, aj mas i kanë drujet e Ebu Bekri radiallahu anhu, e ka marë gru në vetë, edhe i ka thonë, oj gru, dhe i sot jekon gruja jeme, sot më kanë zgjidhë shokht edhe jom i pari muslimanve, mo burë nuk ke, dhe i sot ki pas burë, nëse me ndonë se po të bëj zullume, po të hinë hak, që tash po të bëj talak, po ndohem me ty, së në mos kom vakt për ty. Ndash me duru, me bosabër me mu, vazhdo, ama burë mo nuk ke. Natën po thuj se kur nuk ka fjetë. Ka dalë rrugëve të Medinës, me këshirë
cilat jon halët, problemet, shqetësimet e muslimanve. Kur ardhën në fund të jetës Omeri radiallahu anhu, e ka pas kokën mbi këmbën e djalit ti Abdullah ibn Omerit, se sikleti dekës, e i ka thonë djalit ti ibn Omerit radiallahu anhuma, ka thonë, mos të gabon dikush mas me e me lyp apet postin, se mjafton une më konë njoni prej gjehnemlive, prej fmive të Khattabit. Mos lyp dukush pej neve, dhe më thonë, aq shumë është frigu, Omeri radiallahu anhu, dhe kush ka qenë Omeri? 7 herë, Allahu Gjelle Gjelaluhu, i ka legjitimu qëndrimet e ti me ajete. Qëndrimet e Omerit kanë marë formën legjitime me ajete. 7 herë, Kurani i ka jap legjitimitet qëndrimeve të Omerit radiallahu anhu. Njënë i pjatë në rasteve sa për ilustrim, halon së fatë arra ajeti që kur të vhin muslimon të shpit pejgamberit, mos më u taku drejt për drejt me pejgamberin, po me pas një perde mes muslimanve dhe grave të pejgamberit. El Omeri radiallahu anhu tha ja Rasulallah, s'po kom qef që po vin halkin shpin tonë dhe po i shohin gratë. Ato me shamia kanë qenë. Po gratë e pejgamberit, erdha jeti tha, duhet më konë një perde mes grave të pejgamberit dhe njerëzve që vinë. Dhe më thonë, qëndrimi Hazreti Omerit mori formën legjitime. Ju e dini kush ka qenë Hazreti Omeri radiallahu anhu? Aq ka qenë imanli i vërtet, aq që ka pas imanin e fort, sa që kur i ka rajin i rrugë, shejtani s'ka guzot me i rasa i rrugë. E ka ndru rrugën. Pejgamberi alajhissalam ka thonë, me pas pejgamber mas meje, i shkon Hazreti Omeri pejgamber. Radiallahu anhu, mirë po këtë frikë të madhe, të Allahut e ka pas Hazreti Omeri, radiallahu anhu. Pastaj, e kemi edhe transmitimin e Ibn Ebi Mulejke, radiallahu anhu, i cili, të cilin e transmiton Imam Bukhariu, Ibn Ebi Mulejke ka qenë njën prej tabiinve, gjenerata e dytë që ka arë mas sahabeve, si kur të rëgon Imam Bukhari, rahimahullah, thët Ibn Ebi Mulejke, e drektu 30 min ashabi Rasulillah, sallallahu aleyhi wasallam, kulluhum kana jakhsha ala nafsihin nifaka, wa la yaqulu inna imani ka imana Jibrila wa Mikail. Thot i kom nzon, i kom mbri, kam jetu me 30 shok të pejgamberit. Thot çdo njoni prej tyre e ka pas frik imonin e ti, o tut mos e munafik. Thot as njonin prej tyre nuk e kam dëgju duke thon unë e kam imonin si Jibrilit ose si Mikailit. Hajde vëllezër, ta bojmë këtu të ndalemi dhe të reflektojmë, të bojmë një analizë. Ku jemi ne prej këtyre bingjeve? Nga një herë ne po bojmi azgona. Nga një herë ne po vetë knaqemi. Po na kap mashtrimi. Po na duket vetja se në matë mirë të dunjas. Nga një herë na duket vetja se e kemi prek arshin. Aqë të drejt i japim vetës, normalisht. Kjo është krejt mashtrim dhe cytje shejtanit. Nëse 30 sahabet pejgamberit janë frigu për imonin e tyre, atëre kush jemi ne? Kush jemi ne dhe a kemi të drejt të pretendojmë se jemi kështu apo ashtu? Leti kemi shembuj këta shok të maj pejgamberit sallallahu aleyhi sallam. Sigurisht se numri i shokve të pejgamberit aleyhi sallam, i sahabeve që kanë qenë të këtil është shembuj të janë me qindra shembuj. Unë po kam dëshirë të i tejkaloj sahabët të marrë edhe një dy apo tre shembuj edhe prej tabiinve. Për shembull e kemi Thabit el Bunanin, rahimahullah, i cili, subhanallah, aq frikë të madhe ka pas prej Allahut, edhe aq muslimani mirë ka qenë, edhe aq shumë është frigu prej gjehnemit, aq shumë ka bo pun të mira, sa që është e njohur duaja e ti. Kjo e ka bo një dua, që kur kush para ti përdhuj se se ka bo atë dua. Ka thonë, ja Rabbi, nëse ka në i dashtun pe i dashtnive të tu, që masit vdesin, edhe në vër e falin namazin, ja Rabbi, bëma nasip edhe në vër me e falin namazin. Allah. Dhe Allahu ja ka bo duan kabul.
aq ka qeni lidhur me namazin, Thabit El Bunani. E kanë pa hoxhalar tjerë, shokët e tin ondër, mas i ka vdek, se edhe në namaz, edhe në var e falë namazin, Thabit El Bunani, rahimahullah. Dhe më thonë, të lidhur, ka qenë një stërnip, kështu për e quj, i pejgamberit a.s. Djali Husejnit, radiallahu anhu, Zeynul Abidini, i cili ka pas emnin Ali, emnin e babgjyshit, Hazreti Alis, ka jetu në medinën e pejgamberit a.s. Musliman, që në zëmonin e ti pëthuj se nuk ka pas musliman matë mirë se kë. Edhe prej familjes, edhe prej gjenezës familjare si stërni për pejgamberit a.s. Po kjo nuk e ka mahnit, as nuk e ka mashtru që këtë mos përkushtohet një badet. Zinul Abidini o konë hoqi madh, o konë i badetqi i madh, o konë pasanik i madh, edhe o konë bujar i madh, gjumert, se ka pas dorën e shtrëngume. Subhanallah, du më një të regu një ngjarje shumë interesante. Këti buri, që gjithësësi kjo të regon dhe dëshmon imanin e këti buri. Ky aq ka qenë bamirës edhe gjumert, diku 1000 familje në Medine i kanë bajt me ushqim, me mille, me vaje, me çka janë kon gjërat elementare. Dhe kjo ka vazhdu me vite, jo një muaj e dy muaj, me vite. Edhe kur kush nuk e ka ditë. 1000 familje u shkun 1000 dyr në Medine, kur janë qua ata në sabah me dal, me thon namazin e sabahit, e kanë pa para derës, thesin me mill, vajin, krejt gjanat elementare. Edhe se kanë ditë kush për ju bjen. Subhanallah, një herë ti mundesh mu mshef. Edhe ka pas pun me 1000 dyr në për mahalat ndryshme. Po e zojmë 5 në qëtë mahal, 5 në atë mahal, 10 në atë mahal, kur kush nuk po mundet me ditë që ky po e bën këtë mirësi, ky po e bën këtë bujari, jo një muj, me vite, pe mshef punën e mirë, se po dënë me e bo për Allahun. A dini si e kanë zbulu rastin? Kur ka ndru jetë, rahimahullah, Zeynul Abidini, të e la gjenazën, jonë konë të e la gjenazën, trupin e ti, disa bura, po ja shohin shpinden, krejt zi, hematoma, apo vreda, si i dhuni, edhe pëtutën, të e la gjenazën, këta po bojnë, po që ditën, pun, Allah, Allah, la haule, la kuti, la billah. Ky zotni i madh po, musliman i madh po, hoxh i madh po, ibadetçi i madh po, pasanik po, ky nuk o kon argat me punu, shpinden krejt zi, po tuten me fol, s'po din pse, e kanë la gjenazën, e ja kanë falë gjenazën, e kanë shtin dhe, kanë kalu pak ko, kanë nisë mu lajmru fukarat e Medinës, se ishin mësu 78 vjetë, 1000 familje ushqimin për çdo muaj. Tash s'ka mo kush më uqë ushqim. Po lajmërohet, po fillojnë ankesat, shqetësimet, një atje, një atje, një atje. Dikur këta që e kanë la gjenazën e ti than, a tha, e kemi zbulu sekretin. Tha, ky ko ka kona i buri, që 1000 familjeve me shpinden e ti, i ka bajt, thast, e millit të ushqimit, e jo ka qu ushqimin. E ka bo shpinden zi. Rahimahullah. Iman, frike e ti, ndaj Allah të barëka, vë të ala. Po ashtu kemi edhe shambuj tjerë, shumë, nga tabi inët, dhe të tjerët. Gjithmonë e kam në hatër edhe një shambull, djali i Fudail ibn Iyadit, au Iyadit, rahimahullah, e ka pas emnin edhe këj ali. Fudail ibn Iyadi, është një pej hoxhallarëve shumë të maj, dhe është interesant, vetëm shkurtimisht, sa për me njoft biografin e ti, Fudaili në fillim nuk u konë djali mirë, i ka pas dhe shok të këqije, ka shku rukëve të këqije, bilim ka njerë, ka dalë dhe u kanë zonë priten njerëzve, edhe i ka pleçkit të bëkon, ka ndodhë dhe haqilert, që njësë për shkun qabe, u kanë zonë priten, po një natë Allahu ja hapë zemrën, ishë paskon hypëm, mbi një murë, e kishë pas një vajzë, i dashurum të, edhe
para ma shumë se 12 shekuj, shkon hyp në murin e asaj vajzës për me pa të dashurin e ti. Po aty afër asaj të dashurin e ti, i shkon një kujshi i saj, aj një plak natën po falë namaz. Edhe o dalë aty në balkon, po falë namaz, a i shpit vetë kjo hyp, kjo hyp në bizit me këqyrë të dashurin e ti. Aj të falë namaz, i shkon të ju ledzu disa ajete prej surës Hadid. Dhe vjen të ajeti, elem jeni lin ledhina amanu, antakhsha akulubuhum li dhikri la. Ko Allah o thot, a nuk ka ardhë koha momenti, ata që kanë iman, kur përmendet Allahu të rënqetin zemrat, kë kur endin ajetin, si ka ken hypu në bizit, thot, erdhati ja Rabbi. Edhe vendos me bo taube. Vendos mu këtë Allahu. Edhe qëfar taube e bon, pëndot sinqerisht, edhe bot hoqi ma, edhe në zemonin e ti kur ka jetu kë, niko ka jetu në Meke, niko ka jetu në Medine, ja kanë gjitë lakabin Abidul Harameini. Kur ka jetu në Medine, s'ka mujt me bo kush i badet ma shumë se kë në Medine. Kur është ku në Meke, edhe në Meke s'ka mujt kush me bo i badet ma shumë se kë. E ka pas një djallë, pej babës mirë vjen djallë i mirë. Është një fjallë e urë, të këne e thujnë, pej të mirit me dal i miri është adet. E pej të keqit me dal i miri o marifet. Pej të mirit me dal i miri është adet, kjo ka bazë dhe në Kur'an. Po pej të keqit me dal i miri është marifet. E marifet për me pas du të më konë usta. Kjo konë babi ma dhe babi mirë, djali tia Alia, djali Fudailit. Qash ka qenë musliman i mirë? Aq ka pas frikë ndaj Allahut, aq është ndiku dhe i ka përjetu ajetet e Kuranit, sa që sa herë e ka falë namazin e sabajt atë jacisa o arnë shpi o smu. Edhe baba i ti u shku i ka thonë imamit mahalës, imamit gjamis, ka thonë pash Allahun, qëfar ajetet po i lexon se po më smuet djali? Thotë mos lexo ajetet gjehnemit, ajetet që flasin për gjehnem, se po më smuët djali. Lëzër, të parë tonë të mirë se lefi, kanë ditë më smu për i gjinave. O smu, o ranë dyshek. A të njësikur neve kër të nabjen në i grip, një avë ditë kër ka kujtu për gjehnemin, një avë ditë s'ka mujtë muqu për i dyshekit, për i frikës në e Allahot. Edhe i shkoj baba dhe i tha imamit, Fudaili, kjo gjimam, ha pash Allahun imam e fendi, mos këna për shumë ajetet gjehnemit, se po smuët djali. A i tha, vallaj, nuk kom e knu mu ajetet gjenemit. Tha, knoja ajetet e gjenetit, se po mësmu e djali. Po kish pas haru një dit, a i hoxha, e i knon apet namaz sabajt do ajetet gjenemit, Allahu Akbar, a dit e lëshon shpirti pej frigës, edhe dek namaz sabajt. Djali, Fudaili, Alija, Fudaili bin Ajad, rahimahullah. Në thët, besaj, mendoj se këto janë shembuj, të mjaftushën, janë shembul që mjaftojnë, për me tërgu frigen që e kishin sahabët e pejgamberit sallallahu aleyhi vësallem dhe të tjeret që e kanë trasu këtë rrug, prandej vlëzër, dëshiroj ta përmbylli këtë ligjerat. Vlëzër, neve që pretendojmë, ne që deklarohemi, ne që dëshmojmë se jemi pasuesit e rrugës Kur'anit, pasuesit e Muhammedit a.s. jemi pasuesit e shokve të ti dhe brezave që kanë gjekë këtë rrug, vallahi, nuk në ka hije kjo dëshmi dhe kjo fjalë, nëse nuk kemi amel vepër edhe i badet. Zaten Ibni Temi, rahimullah, e ka thonë edhe parullën, njëra prej parullave të njohura, ehlu sunneti, a'lemu nësi bil haqqi, wa arhamu nësi lil khalqi, ehlus suneti janë njerëzit më të ditur për hakun dhe janë njerëzit më të mëshirshëm për krijesat. Dhe pastaj në këtë parull ulemaja kanë zbërthyë dhe kanë thonë, ne kemi për obligim tri gjëra. E para, kemi obligim të njohim hakun më mirë se të gjithë të tjerët, derisa pretendojmë se e ndjekim rrugën e hakut. E dyta, të kemi mëshirë për krijesat. Të kemi mëshirë nëse një njeri, një gjematli, një vla musliman, baba, nana, migja, daja, nuk e ka kuptu një mesele si duhet, me rahmet duhet me indihmu me e kuptuat mesele. Edhe nuk duhet me shequ me syrin e urejtjes. Dhe e treta,
ibadeti është ajo që i ka hije dhe është deserti asaj. Do të janë tri komponente. Besimi dhe itikadi i drejt. Akhlaku, sjellja si duhet dhe ibadeti. Njëna për këtyre tri elementeve me mungu, atëherë është mungesa, është munges e madhe që prishet ai bajraku i dëvërtetës. Do të thot itikadi, besimi i drejt, sjellja e mirë dhe ibadeti. Wallahi, kur musliman kthehen dhe ti bojnë ibadet Allahut, të baraka wa ta'ala, atëra edhe Allahut do t'ja o përmison gjendin e tyre. Oshte njërë fjala selifit, a i cili i përmison raportet me Allahun, Allahu ja përmison ati raportet me njerëzit. Për atë shumë të parë ton të mirë, kur kam pas të lashe me kojshim, ka pas të lashe me zëtnin, ka pas të lashe me një gjemati, ka pas të lashe me hoxhen, ka pas të lashe me grun, e kanë akuzu veten, kanë thonë gjinat e mija. Sa që ndonjonit edhe kur ju ka lasdru devja akali, ose në zemonin ton, ti ja ke bo servisin veturës, e ke veturën, e ke servisin, e din që veturën e ke në gjendje tregull, dhe pa pritmas të ndodhë një prishje madhe, ti mos shkotash me e lyp prishjen nga aspekti teknik. A ke mendu ndo njere me thonë e kam bo një gjuna, e Allah po do më maqu vrejtjen, pëse mu prish vetura, more servisin mire, ka mone qëtash ja kom bo servisin? Nuk do të me shëquvëtëm nga aspekti teknik, apo nga ana materiale. Nëse me kujshin nuk i ke pun të mirë, nështë e ke bo një gjuna. Për ato, thot një prej selefit, thot para 20 vjetëve, u pa të habite, pa të këshyrë një qikë. Mas 20 vjetëve, Allahu ma jepi gjezanë dhe denimin pse kom këshyrë një qikë. Allah, Allah, 20 vjetë. Kësë pas ka haru gjunaj 20 vjetë. Unë pëtut në neve që ka në ndodhë 20 minuta, a haroj ma vëtanë. Tha para 20 vjetëve njëra habite e shqoha i qikë, mas 20 vjetëve e lajta fakturën. Për ato vëllezër, elusim Allahun të barëk vë tala, që të në imbush zemrat tona me iman, elusim Allahun dhul gjelal që imani janë të reflektohet në jetën tonë praktike, elusim Allahun dhul gjelal që Allahut në imbush zemrat me dashurin ndaj ibadetit, elusim Allahun dhul gjelal që ibadeti jonë tjetë i sinqert për Allahun gjellë vala, elusim Allahun dhul gjelal që Allahun në përmjet ibadetit tonë të në ingrit dërejgjët tonë në dunja e në akhiret, elusim Allahun dhul gjelal që Allahut në zbukroj zemrat tona me Kur'an, nga se Kurani është pranverë dhe freski për zemrat tona, të na ndriçoj zgjoksat ton me dritën dhe nurin e Kuranit, ti largoj brengat dhe të lashet tona, ja Rabbel Alemin, Allah ju shpërblef të gjithve për durimin që keni pas. Tani me i bëhë të pyti ta? Mirë, unë dy pyti i kam. E pyti a par, si kishtë emrin ai sahabja që pejgamberja kishtë të rëgu emrat e munafikave? Unë avla? Unë hajtë Hudhaifa ibn al-Yaman. Mir, e kush e din emrin e atij stërnipit pejgamberit alayhis salam? Aliya. Aliya. Po si e kish lakabin? Zain al-Abidin. Hajde vëlla urna. Ti ke pe këti safi, na ban halal edhe një pe atij safi pe erbim. Sti vllavit me syza, bismillah. Vllau të shpërblet. Po. Vlezër, nëse ka pitje rreth kësaj teme që foli hoxha, le turnona që ka pitje. Por nëse ka pitje tjera, dhe me thonë, jashtë temave që ka janë, atër inshallah si ta përfundon edhe hoxha betjiri ligjeratën e ti, atër do të ketë pitje të ndryshme.